Është dita e tretë që shkarkohet uji nga liçeni hidrocentralit të Vau të Dejës nëpërmjet tunelit të Zadejës. Hapet në rastet kur ka rritje të prurjeve ujore dhe gjykohet nga specialistët për t'i paraprirë në janimin situatave që rrezikojnë përmbytje. Dy ditët e para janë shkarkuar mesatarisht 500 metër kub ujë në sekond, ndërsa të hënën sasia e shkarkimeve ka rënë në 300 metër kub ujë në sekond. Sipas burimeve nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare, shkarkimet nga Vau Dejës nisin gradualisht me rifillimin e rreshjeve të shiut për të parandaluar përmbytjet në rajonin e Shkodrës. Me datën 2 shkurt, prurjet në Fierz ishin 2000 metër kub ujë në sekond, një sasi kjo e madhe, ndërsa në Koman prurjet anësore mbërritën deri në 1500 metër kub ujë në sekond. Në këto kushte, sipas specialistëve të Keshit, filluan shkarkimet nga tuneli Zadejës, ndërkohë që hidrocentralet Vau Dejës, Koman dhe Fierz në këtë situatë punojnë me kapacitet të plot për prodhimin e energjisë elektrike, duke vënë në punë 13 turbinat, pa llogaritur këtu edhe ashtën. Siç shihen edhe nga pamjet e filmuara, niveli i ujit është rritur tek ura e Spatharit, prej nga Kuvjondrini drejt Baçallëkut dhe nën Shkodrës. Duket se rifillimi i shkarkimeve me datën 2 shkurt ka bërë që tek ura e Baçallëkut prurjet ujore të mos arrijnë kuota të menjëhershme me rrezik përmbytje, pasi këtu ka një rezervë rreth 2 metra lartësi për të pasur përmbytje. Në këto kushte, shkarkimet me intensitet të ulët do të vazhdojnë, bëjnë të ditur specialistët e Keshit, duke siguruar se me këtë mënyrë nuk do të ketë përmbytje në zonën e Nën Shkodrës. Sigurinë për këtë ata mbështesin edhe te kuota Fierzës, e cila ka një rezervë ujore 6 metra pa pasur nevojë që të fillojnë shkarkimet, ndërkohë që prurjet ujore ditën e hënë kanë rënë në 900 metër kub në sekond, nga 2000 që ishin 3 ditë më parë.